Çoğunu tutsa, çoğun tümoy. Asko kontrol, asko kurcao hiç. Ete Ramizi thot, jo puntori, në ka dalë pi pune. Qa? Qa, ran? Qa? Ku janë inspektorat, ku janë inspekcioni? Qa? Qa? Sure. Nice spin. Not at all. Shake it, crush. Sure, not at all. Sure. Run. Moving more and more. Çe. Çe. Kaçı kat pres? Çe rani ki. Çe zami işi pres. Po vallahi. Me është me të lire. Në të cë, në pej. A shtret? Apo në të cë me është presht taze. Qërë? A keni më dhe në e konë që u mërë Samishin e përështë? Ka të më shëve në inspekcionat i shka? Bore, në të sasë është në përështë, ka në në gjera këtu i këshyre. Alo, që të sasë është përështë, ha?